Përshëndetje të ndëruar shikues, ky është edicioni i zgjeruar i lajmeve të orës 15 në televizionin e Kosovës. Paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa ka njoftuar se deri më tani nuk ka pranuar asnjë ankesë të partive politike rreth procesit të certifikimit. Komisioni qendror i zgjedhjeve të premtër në mbrëmje nuk certifikoi listat zgjedhore të lëvizjes vetëvendosje, Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nismës Socialdemokrate. Arsye ishte mos zëvendësimi i kandidatëve për deputet që kanë probleme me ligjin. Partitë që nuk janë të kënaqura me vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve kanë kohë 24 orë për ankesë në panelin zgjedhor për ankesat dhe parashtresa. Deri në këto momente nuk kemi pranuar asnjë ankesë në PZAP lidhur me mos certifikimin e disa subjekteve politike dhe kandidatëve të tyre. Nga ana e KQZ-s ka thënë për RTK-n Muldesku, kryesuesi i sekretariatit të PZAP-s. Ndërsa Valmir Elezi nga KQZ-ja ka thënë se tashmë KQZ-ja ka njoftuar se të gjitha subjektet e certifikuara, por edhe ato që u refuzuan tashmë janë njohur me vendimin. Do të ndjekim në vazhdim një deklaratë të zëdhënësit të KQZ-s Valmir Elezi. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u ka dërguar vendimet për kaqse subjekteve politike që u është certifikuar lista e kandidatëve për deputet, por edhe atyre subjekteve politike që KQZ-ja refuzoi të certifikonte listën e tyre. Në arsyetim të vendimit janë dhënë arsyet e refuzimit të certifikimit, një nga këto arsye është se zyra për regjistrim të partive politike dhe certifikim ka rekomanduar në kundërshtim të plot me nenin 29 germën që të ligjit të përgjithë të përgjithshme, edhe pas njoftimit nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës për personat të cilët kanë qenë të dënuar nga gjykata me vendim të formës së prerë në 3 vitit e fundit. Po, pas paraqitjes së ankesave të mundshme, paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa ka afat prej 72 orësh për të vendosur lidhur me ankesat e cilat të paraqitën dhe sigurisht se ne si KQZ do të presim vendimarin e këtij institucioni. E në vazhdim do të ndjekim maratonën e debatit dhe përplasjet e forta ndërmjet antarëve të KQZ-s, teksa shqyrtoi procesi certifikimit të kandidatëve që kanë probleme me ligjin. Dyra në asnjë rast nuk i lejon vetës me çujt listat të pastra të papastra, listat kësi e asi, sepse nuk është në kompetencë zyrës me çujt listat të papastra. Gjithë ata janë personal, gjithë kanë pas, mund të pas gjithë nga një ndonjë konflikt, është, po di, me ndonjë aksident apo diçka të tillë, edhe pastaj unë nuk mendoj se ai njeri është i papastër. Unë këtu para vetit e kam një rekomandim i cili në fakt nuk na spjegon se ai përmbushin këta kandidat kriteret apo jo. Fatkeqësisht na nuk e kemi qartë nga ky rekomandim se kush i përmbush kërkesat, kush nuk i përmbush kërkesat. Kjo është neve së pari të na sillin të gjitha dokumentet, sepse na këtu nuk kemi dokumente, na kemi një rekomandim i cili nuk na thot kur gjë. Duket shumë simpatike kjo punë që do mund të s'po më ne interpreton këshillin gjyqësora, vendimet. Dëgjam vendimet kanë ardhur me një kërkesë. Ne 29.q. Dhe ty s'tjep drejt me interpretu e shfare janë. E zbaton i kënë që qatë kërkes, apo thuj qysh duesh një oftem, ja u ke dërgu subjekteve politike për zavendësim. Pa ne e kemë diskutua këtë punë, se nuk është qashtje që se kemë diskutua në këtë qëzër. Kanë ndryshu në tërkoti. Dhe do shme të regur, qka kanë diku e të minë ndru e që ndry. Sepse edhin shumë sakë, dhe shumë mirë që kjo çështje më tepër u banalizua më tepër se diçka se një interpretim që vjen edhe e ke për detyrë sakt mi interpretu. Në kuptimin nenin e gjysori ka thonë për pikën to këto edhe këto kush janë kandidatët që nuk e plotësojnë. Dhe ti ke dalë jashtë asaj edhe jashtë ligjit ka thonë tash po i plotësojnë. Prandaj gjithat komunikim në sjell, në shohëm, edhe takohemi pas një kohë, analizojmë se si kemi pasë e marëm dhe. Une i bëj ftesë KQZ-s që ta marë për bazë rekomandimin e zyrës për regjistrimin e partive politike, ta kry këtë veprim, ta votoj edhe hap rrugën për
shfrytëzimin e mjeteve juridike të gjithë personave, të gjitha subjekteve, edhe të gjithë njerëzve që kanë interes juridik dhe duan të nxjerrin çdo gjë në sipërfaqe. Andaj rekomandoj që të hijmë secilës listë veç e veç, ashtu siç keni bërë edhe në të kaluarën, është mirë me përmend. Në të kaluarën është votuar veç e veç, jo për shkak që kanë pasur shef, po për shkak që thot ligji ashtu. Ligji përcakton që secila duhet të miratohet veç e veç. Listat në të cilat ka ende kandidat të cilët, pambarësisht në cilin subjekt politik, ja, nuk do t'i votoj, sepse është e qartë që voton kundër një akt gjykimi të cilët e ka pru institucionin më i lartë, ndoshta dikush të pajtohet, po që unë dhe kështu e konsiderojmë edhe mendoj që është e drejtë dhe një akt gjykim i gjykatës kushtetuese na obligon që të veprojmë sipas tij. Votimi për certifikim të subjekteve politike dhe kandidatëve sonte ishte politik dhe tendencios ndaj subjektit Nisma. Nuk është përgjegjësi e anëtarëve të Komisionit Qendror Zgjedhje të shqetësohen për përmbajtjen e listës të subjektit politik, dhe të asnjë subjekti politik. Është e drejtë e tyre të votojnë bazë të rekomandimeve të zyrës për regjistrimin e partive politike, po u pa që asë rekomandimet e zyrës nuk u përfillën, mirë po nuk u përfillën asë rekomandimet, asë fjalimet tona si anëtarë të Komisionit Qendror Zgjedhje lidhë me respektimin e procedurave ligjore për certifikimin e kandidatëve dhe listës. Lista e lëvizjeve vendosje nuk u certifikua. Kjo ka qenë krejt telbi krejt kësaj, kanë hyrë edhe tjerat. Alianca nuk ka vot kundër njerëzve që do të kandidohet. Edhe procesi duhet vazhdoj mbi bazën asaj që është edhe kemi ndërtuar dhe kemi ligjet të aplikuar në Kosovë. Unëroj se cilët subjekt politik të jetë i sukseshëm në garë, uroj të gjithve edhe atyne që nuk janë përfshirë, që nuk i patën votat, besoj se kanë me kalu ato filtrat edhe do të jenë në garë. Kandidati për kryeministër nga PDK Enver Hoxhaj ka prezantuar sot planin e rimëkëmbjes për shëndetësi në komunën e Gjilanit. Ai ka atakuar pensionistët e kësaj komune, ku ka theksuar se gjatë mandatit të tij do të ketë rritje të pensioneve në bazë të kategorive, duke filluar nga 30%. Hoxhaj nga Gjilani ka shtuar se ai do të jetë kryeministër i Kosovës, pasi vendi ka nevojë për një kryeministër që i ruan marrëdhëniet me të gjitha shtetet mike. Nuk mund të kemi kryeministra që njëri na prishi me Evropën, qysh na pati prishur Ramush Haradinaj dhe Albini, cili na prishi me Amerikën. Neve na duhet një politike mençur, ka theksuar ai në Gjilan. Vazhdojmë tutje. Kreu Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës një herë është kandidat për president Ramush Haradinaj, ka takuar përfaqësuesit e Odës së Hotelerisë dhe Turizmit të Kosovës. Haradinaj u zotua se viti 2021 do të jetë vit kur të gjitha sektorët e goditura ekonomikisht do të ndjejnë dorën e shtetit. Do të ruajmë vendet e punës të humbura gjatë krizës pandemike e do të stimulojmë edhe hapjen e vendeve të reja, ka shkruar Haradinaj. E koalicioni OJQ-ve Demokracia me Veprim ka bërë të ditur se për zgjedhjet e arzakonshme parlamentare më 14 shkurt do të ketë të angazhuar 600 vëzhgues ku do të mbulojnë një të katërtën e vendvotimeve në nivel vendi. Ismet Kryeziu, përfaqësues i Demokracisë në Veprim në një konferencë për media, ka kritikuar edhe presionin e partive politike ndaj KQZ-s dhe kryetarës asaj Valdete Daka. Në konferencën për media në të cilën është shpalosur plani i Demokracisë në Veprim për zgjedhjet e 14 shkurtit, Ismet Kryeziu, përfaqësuesi i DNV-s, u ka bërë thirrje partive politike që të respektojnë masat anti-Covid. Ai ka kërkuar po ashtu që partitë politike të mos mbajnë takimet në shkolla, pasi sipas tij kjo gjë rrezikon infektimin e nxënësve nga Covid-19. Inkurajojmë partitë politike edhe i bëjmë thirrje që platformat e tyre politike, kandidatët edhe të gjitha ato, të shfrytëzojnë në mënyrën sa më të mirë rrjetet sociale edhe të shfrytëzojnë mjetet digjitale. Edhe ne i bëjmë thirrje institucionet shkollore që të ndalojnë të drejtën e partive politike për të prezentuar platformat politike në shkolla, për faktin se fëmia sot në shkollë
gjatë procesit mësimor edhe gjatë asaj që partitë politike mund të jenë pjesë në këtë shkolla, mund të bëhen burime infektimi për fëmijëtarë. Kryeziu ka kritikuar presionin e partive politike ndaj KQZ-s dhe kryetarës së saj Valdete Daka. Andaj ne i bëjmë thirrje gjitha subjekte politike edhe institucione tjera të lejojnë që KQZ të bëjë punën e saj. Gjithashtu dënojmë ashpër linçimin edhe presionin i cili është bërë direkt kryetarës së KQZ-s zonje Valdeta Daka. Ligji për zgjedhje të përgjithshme rregullon përgjegjësinë e institucioneve përgjegjëse edhe mekanizma për certifikim të subjekte politike edhe listave të kandidatëve. Ndërkohë, Ismet Kryeziu ka kërkuar që të rritet përfaqësimi gjinor mbi 30%, ngjashëm sikur në Shqipëri e vende të tjera. Legjislatura e 8 e kuvendit pritet të konstituohet në fillim të marsit pas zgjedhjeve të 14 shkurtit, thonë njohës politik dhe punës së legjislativit. Si pas tyre, kjo do të ndodhë për shkak të afateve kohore që ndërlidhen edhe me çështjen e zgjedhjes së presidentit. Certifikimi i zgjedhjeve nga KQZ po konsiderohet se do të jetë më i shpejt në këto zgjedhje për t'i hapur rrugë konstituimit të kuvendit të Kosovës. Njohës politik dhe punës së legislativit thonë se kjo do të ndodhë për shkak të afateve kohore që ndërlidhen edhe me çështjen e zgjedhjes së presidentit. Drejtori ekzekutive organizatës jo qeveritare Qohu Arton Demhasaj thotë se në bazë të praktikave të kaluara, certifikimi i zgjedhjeve mund të zgjasë deri në një muaj, por sipas tij kësaj radhe zgjedhjet mund të certifikohen më shpejt. Nëse bazohemi praktikën e zgjedhjeve të kaluara, vazhdimisht mendoj që maksimalisht çka mund të zgjasë në proces i certifikimit mund të jetë ndoshta deri në një muaj. Dhe kësa here po besoj që kam pas konstituim më të hershme të kuvendit për shkak se në një farë mënyre është pak a shumë po vrejet që ka një përkraje më të madhe për vetëvendosjen dhe kështu me gjas do të jetë partia e parë në këto zgjedhje dhe pastaj vetëm mbetet se me pas se sa ka më zgjat negociatat e vetëvendosjes me një partive opozitare për me kriju qeverinë që me gjas do të jetë OK-ja për shkak se duke marrë parasysh që vetëvendosja nuk pranon tash në një farë mënyrë të kthehet edhe një herë në negociata me LDK-n, derisa LDK-ja arrizë qeverinë. Optimist se zgjedhjet do të certifikohen në afat të shpejt është edhe ligjëruesi i shkencave politike në Universitetin e Prishtinës Dorajet Imeri. Sipas tij, fillimi i marsit do të jetë koha kur institucionet e Kosovës do duhej të kompletoheshin. Ose drejt që fillimi i marsit do të gjejnë Kosovën me një rezultat të certifikuar, çka do t'i hapte mundësi edhe krimit të institucioneve të Republikës së Kosovës. Ju e dini, koalicioni ose partia fituese e zgjedhjeve në konsultim me presidentin ose presidentin në konsultim me partinë ose koalicionin fitues nominojnë kandidatin për kryeministër pasi që të jetë konstituar kuvendi. Konstituimi i kuvendit dhe nominimi i për ndonjërit nga antarët e koalicionit fitues ose partisë fituese do të nënkuptan të edhe fillimin e fazës së dytë të konstituimit të institucioneve respektivisht të qeverisë. E Florence Spahia nga Instituti Demokratik i Kosovës thotë se nëse KQZ-ja nxjerr rezultatet përfundimtare me kohë dhe nuk ka probleme të rinumrimit, zgjedhjet mund të certifikohen me kohë dhe rrjedhimisht kuvendi të konstituohet. Nëse KQZ punon shpejt në kuptimin e nxjerrjes rezultateve përfundimtare, dhe nuk kemi problemin e vitit të kaluar që 2 muaj pas përfundimit të zgjedhjeve është dashur ende të merremi me çështjet të numrimit e rinumrimit të votave, konsideroj që mund të bëhet çdo gjë. Zgjedhjet e parakoshme në vend pritet të mbahen më 14 shkurt si pasojë rrëzimit të qeverisë Hoti nga gjykata kushtetuese. Në zgjedhjet e 6 tetorit të vitit 2019 për shkak të rinumrimit të vend votimeve, certifikimi i rezultateve përfundimtare ka zgjatur rreth 2 muaj. Mos përfshirja e OSB-s në monitorimin e procesit zgjedhor në Kosovë paraqet një mesazh të mirë për vendin, ka thënë Eugen Cakolli nga Demokracia në Veprim. Ai madje deklaron se ky është procesi i dytë zgjedhor që organizohet pa përfshirjen e këtij misioni, sidomos në komunat e banuara me komunitetin serb.
Ky do të jetë procesi i dytë zgjedhor që zhvillohet në veri të vendit pa përfshirjen e OSBE-s, meqense edhe në zgjedhjet e jashtëzakonshme për kryetar të komunës së Mitrovicës së Veriut, për herë të parë KQZ kishte marrë vendim që të mos kërkojë as asistencë teknike nga ana e OSBE-s, asistencë kjo e cila është ofruar në gjitha proceset zgjedhore pas vitit 2013, mirë po edhe më herët. Unë vlerësoj që ky element përbën një zhvillim pozitiv për KQZ në radhë, por mirë po edhe për procesin zgjedhor në tërsi, meqense tashmë tregon një gatishmëri dhe aftësi më të madhe të KQZ-s për të administruar dhe organizuar procesin zgjedhor edhe në komunat me shumicë serbe ku zakonisht ka pasur trende më të larta të parregullsive në ato zona. Prandaj unë besoj që mos përfshirja ose OSBE-s është një mesazh i mirë që dërgohet nga ana e Kosovës për gjithë pjesëmarrësit në zgjedhje, përfshirë këtu jo vetëm votuesit, por edhe aktere të tjerë. Ekspertë të fushës ekonomike janë shprehur skeptik se partitë politike do të realizojnë programet e tyre të publikuara para zgjedhjeve të 14 shkurtit. Sipas tyre, partitë politike e kanë bërë praktik që para zgjedhjeve të dizajnojnë programe të mira, por që mos gjejnë zbatim në praktik pas formimit të institucioneve të reja. Politika dhe vendi do të përfaqësohet në fushat elektorale, nëse zyrtarisht do të fillon më vonë dhe në bazë të atij që është asaj që ka është në praktik, edhe kulturë, kësha me thënë, edhe elektorale, po edhe politike në venin tonë, gjanët e tila lejohen, thuhen. Lejohen, edhe pse unë mendoj që nuk ishtë dashtë të kalkulohen me këto shifra. Para se të kalkulohet me shifra, ishtë dashtë mendohet dhe të kryohen programet dhe të tamar adekuatet cilat mund me binë qytetarin. Edhe pse kara rasit të dëgjoj, dhe do të ka për njërës sa është argumente që jenë ma bindë se për këtë të është ma pak, po prapë se prapë nuk është që është e vetëm të shifra si shifër, sepse të ke fund të e mund të arrijet, nëse flasën për qeverisje 4 vjeqare. Është bërë praktik që disa parti politike të dizajnojnë program të mirë para zgjedhor dhe aja të mbetet vetëm si dokumenti shkruar pas zgjedhjeve, gjë që unë dyshoj se programet që i paraqesin partitë politike mund t'i realizojnë pas zgjedhjeve. Dhe këtu i adresojnë në dy pikpytje të mëdha, njëra që e kanë të sigur se do të vinë, dhe dyta nëse vinë, si do t'i përmbushin ato premtime të cilat e kaluara ka thënë se në shumicën e rasteve është premtuar shumë, por realizimi kërkesave dhe i premtimeve të tyre ka qenë jo më shumë se 20% nga aja që e kemi parë gjatë fushatës. Ambasadori i Kosovës në Shkup, Gjergj Dedaj, është kontaktuar nga Specialia. Dedaj ka shkruar në Facebook se është telefonuar nga Specialia dhe është njoftuar se është caktuar prokurori i rastit. Njoftoj opinionin se jam i gatshëm për kundër dëshirësime në çdo qas të përgjigjen ftesave të gjykatës speciale për të dëshmuar luftën e pike të drejtën e qërimtare të UÇK-s për vetëmbrojtje, liri, drejtësi, barazi dhe pavarësi, duke kërkuar me çdo kusht çmim e sakrificë, drejtësi dhe dënim për përgjegjësitë e 400 masakrave makabre serbe në Kosovë, të 20.000 dhunimeve dhe afër 15.000 vrasjeve civile ndaj popullatës kosovare gjatë viteve 1998-1999 në Kosovë, ka shkruar Dedaj. Florim Klokoqi nga Mareci i Prishtinës, ish eprori i ushtrisë lirimtare të Kosovës në njësitin Shigjeta, është i ftuar i radhës nga gjykata speciale. Klokoqi është ftuar në cilësin e të dyshuarit për krime lufte për periudhën qershor shtator 1999. Klokoqi i është përgjigjur pozitivisht ftesës së specialës dhe që do të merret në pyetje në Belgjik në pranit të autoriteteve belge pasi atje jeton dhe vepron. Klokoqi ka shërbyer si komandant edhe në njësin në Artan. Ndërko që të dhënat e fundit nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike na thonë se gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 244 pacient, derisa numri i përgjithshëm i të shëruarve deri më sot është gjithsej 50.731 raste, kurse numri rasteve aktive është 5.515.
ndërkohë që rastet pozitive janë nga komunat Prishtinë 159 raste, Prizren 28, Pej 25, Klinë 17 raste, Deçang 16 raste, Mitrovic 14 raste, Vushtri 12 raste, Fushkosov 11 raste, Malishev 11, Suharek 11, Gjilan 10, Istog 9, Drahovec 8 raste, Gjakov 8 raste, Podujev 7 raste, Lipian 6 raste, Dragash 5 raste dhe të tjera komuna. Ndërkohë që do të shohim se sa kemi të vdekur. Ndërkohë që kemi 3 raste të vdekjes. Ecim tutje me informacionet e të ditës, kryetari i Bashkimit të Sindikatave të Pavarura të Kosovës, Avni Ajdini, deklaroi se të rinjët me padurim po presin liberalizimin e vizave për të ikur nga vendi dhe krejt kjo ka ardhur si rezultat i mospunës së qeverive të dritashme në vend. Janë duke prit liberalizimin e vizën me padurim për me ikë nga vendi. Po ku shoh fajtor? Qeverit ana jonë fajtor. Nuk mundësh as kënd ta fajsosh mirë për paftësit e qeverive tona i detyrojnë të rritë për me ikë nga vendi, nga dheo, nga shpia vetë, për me siguru kafshatën gojore. Për fatë mirë që kam mjaftë, çdo familje ka dikënd në mërgjim edhe jo duke në mbajtër. Sa përket këtu, çështja sociale është e theksuar, mjaft e dukshme është. Unë kam shpresa, se ju thash edhe në fillim që shpresën nuk jam duke humbur, pse nuk e humbi shpresën, sepse duke ditë potencialin edhe njerëzor, si kapital të veçantë që kemi, po duke ditë që edhe punëtorë jemi, edhe atë, se shqiptarët punëtorë tonë kanë përnu edhe në lindje në mesme, po edhe në përrendim që sa jënë duke përnuar, unë konsideroj që ekonomia besoj që të zhvillohet, por me një kusht, nëse respektohet ligji, nëse respektohen vendimet e qeveries, ajo nëse bien atje vendime, më sëndaj të veprohet krejt ndryshe. Vazhdojmë tutje, Instituti i Kosovës për Drejtësi 10 muaj pas shfaqjes së rasteve të para me COVID-19 ka bërë një analizë ku ka pasqyruar ndryshimet e trendit të kriminalitetit, të cilat konsistojnë në uljen apo ngritjen e kriminalitetit sipas llojit të tij. Sipas kësaj analize, gjatë pandemisë është shënuar ngritje e përqindjes së vrasjeve dhe dhunës në familje, ndërkaq kanë rënë vjedhjet dhe grabitjet. Sipas IKD-s, gjatë periudhës së pandemisë dhuna në familje është rritur për 15.75%. Janë arrestuar edhe dy persona të cilët po dyshohet janë përfshirë në rastin e vrasjes së 15 vjeçarit në Prizren. Kështu ka bërë të ditur zëdhënësi i policisë së Kosovës për rajonin e Prizrenit, Shaban Osmanollaj. Ai ka thënë se dy personat janë arrestuar gjatë së premtës dhe se të dy po dyshohet se kanë ndihmuar dorasin në fshehjen e dëshmive të ngjarjes tragjike që ndodhi të hënën e javës së qelan pas. Të nderuar shikues, kaq kishim për këtë edicion të lajmeve. Ne ju falenderojmë për vëmendjen. Do të shihemi sërish në edicionin e orës 17 me informacionet më të reja këtu në RTK. Mirupafshim.